nderuar. Jam doktoresha Dashurie Ziri, njëra nga mjeket e ekipit mjekësor në Jean Mitref Clinic, që kujdesemi për trajtimin e pacientëve të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Virus ky që na ballafaqon me një sëmundje për të cilën shumë pak dim dhe njëkohësisht ka shkaktuar një krizë globale shëndetësore. Gjendemi para stacionit gjysmë intensiv, i cili për momentin është reorganizuar dhe përshtatur të funksionon si një repart intensiv në të cilën janë të shtruar pacientët e prekur nga COVID-19. Reparti është i ndarë në dy pjesë, ku në njërën pjesë i trajtojnë pacientët me simptome më të lehta, ndërsa në pjesën e dytë janë të shtruar pacientët të cilët kanë nevojë për respirator dhe për filtrim të gjakut. Metoda që ne e përdorim në trajtimin e këtyre pacientëve bazohet në procesin e filtrimit të gjakut të pacientit me filtrim special i cili ka aftësi të eliminon mediator të posaçëm që janë drejt për së drejti të involvuar në zhvillimin e smundjes të cilin e shkakton virusi COVID-19. Ky lloj filtri është miratuar për përdorim edhe nga shoqata amerikane e ushqimit dhe medikamenteve. Kur është kjo metodë efikase? Në bazë të përvojës shumë vjeqare të përdorimit të kësaj metode të filtrimit të gjakut në klinikën tonë, procesi është treguar të jetë efektiv nëse këta mediator të cilët marrin pjesë në aktivizimin e sistemit imunitar eliminohen nga gjaku në fazën e hershme të ballafaqimit të organizmit me trupsa të huaj, e konkretisht në këtë rast me COVID-19. Si mund të dim se në cilën fazë është sëmundja? Këtë e vlerësojmë duke përcaktuar nivelin e biomarkerëve special, duke përdorur metoda speciale gjenetike dhe imunologjike. Në vazhdimsi nga niveli këtyre biomarkerëve, përcaktojmë kohën optimale për fillimin e filtrimit të gjakut dhe ky filtrim realizohet në një ose dy cikluse, ku çdo ciklus zgjat 48 orë në kontinuitet. Pasi që procesi i filtrimit është një metodë invazive, pacienti shtrohet në repart intensiv, ku gjatë tërë procesit është në monitorimin e plot. Rënje të dukshme të biomarkereve në gjakun e pacientëve kemi vërejtur më njëherë pas mbarimit të ciklit të parë të filtrimit dhe kjo përputhet edhe me përmirësimin e gjendjes klinike të pacientit. Konkretisht bëhet fjale për një pacient i cili u hospitalizua në klinikën tonë në një gjendje të rëndë shëndetësore me nevoje për oksigjen, me kolliqe, me vlera të larta të biomarkerit CRP dhe një numër të ulët të leukociteve. Pacienti u vendua më njëherë në filtrimin e gjakut dhe pas mbarimit të ciklit të parë më njëherë vërejtëm rënje të dukshme të CRP-së dhe më njëherë filluaj edhe të rritet dhe të normalizohet numri i leukociteve. Pas mbarimit të dy cikluseve, pacienti më është në gjendje të ngrihet vetë nga shtrati, të jetë pa ndihmën e oksigjenit dhe më në fund kemi filluar edhe para përgatitjet për ta lëshuar pacientin në shtëpi. Dua të potencoj edhe njëherë se është vendimtare të reagohet kur sëmundja COVID-19 akoma është në fazën e parë ose në fazën e hershme të zhvillimit të saj, me qëllim që të ndërpritet kaskada ose rrethi i reagimit të sistemit imunitar. Nëse sëmundja më veç ka përparuar, është shumë vështirë të rikthehen pasojat e bëra në organizëm, sidomos në mushkërit e bardha, duke pasur parasysh se është një lloj sëmundje e cila ka një zhvillim shumë të shpejtë. Së fundi, kisha apeluar që të kujdesemi për shëndetin tonë, të më të afërmëve tanë dhe të gjithë shoqërisë, duke u kujdesur për higjienën personale, të rrethit ku veprojmë dhe jetojmë dhe të ju shmangemi grumbullimeve shoqërore. Jo çdo organizëm reagon njëjtë, mos të bëhemi ne shkaktar që dikush tjetër të infektohet dhe të sëmurët. Mbani distancë dhe rrojeni shëndetin. Pasojat e COVID-19 tash kanë filluar. Mos të neglizhojmë të gjithë ne. Ju përshëndes dhe ju dëshiroj një ditë të mbarë dhe të shëndetshme.